Gelsa, mer lek pas punoa si dit kush është. Ja. Ato si punojnë natën. A Gelsa, ka dy kam, po s'munet me ecë. Kush është? Bebio. Jo. Ciao. Gjinsat. A Gelsa, kemi tuf me pata. Pata par ka dy para. Pata dy ka një para, një mrapa. Pata tret ka dy mrapa. Sa pata janë? Në tuf. Sa pata janë? Në tuf, bro. Ame. Pata par ka dy para. Pata dy ka një para, një mrapa. Pata tret ka dy mrapa. Sa pata janë? Ta vasha, give you a hint as well. Ave. Mami Gjonit ka 3 fëmijë. January, May. Si ka emrin fëmija tretë? John. Si? Mia tret. Ha. John. Bravo. Ça? Kemi 6 mollë në tavolinë. Ti merr 3 mollë. Sa mollë ke ti tashti? Asnjë. Si asnjë? Tashi unë s'kam. O zemra, kena 6 mollë në tavolinë. Ha. Ti merr 3 mollë. Ha. Sa mollë ke ti gjithsej? Po tre, po. Agenzo, kemi tren me 30 vagona. Çdo vagon ka kaj policë. Sa vjeç o trenisti? 50. Pse? Se kom kom shi. A legjen mu fje, pas këtë ditë legjen. Agenzo, a mundet një mace mu u hedhë më naltë se një shpi? Mu hedhë? Jo. Si jo me po? Si mu hedhë? Mu hedhë, kuk mu hedhë kështu? Jo. Po, hidhet. Pse? Se shpia sun hidhet. Që është kush zi, kush zi, kush zi, kush zi? Kamuri. Jo. Qa? Zebra, më mësi ka morë reze djeli. Gelsa, pse pule a kale rrugën? Si si di? Ebe, pse e kalli pulla rrugën? Nuk e ti e plak. Me dalë ka ona tjetër. Gelsa, që më gjonja parë si do më hunger kanibali kur hy në restorant? Në qërë? Që më gjonja parë si do më hunger kanibali kur hy në restorant? Që të dali parë? Ja. Kamarieri. Ka 6 kom edhe këndo. Kush është? 6 kom. Po. Aget. Së di. Si së di? Së di. I grup me 3 këngëtarë. Gelco, që a i tha rushi e shil, rushit Leila. Për që të rritim dhe pak. Jo. Mërë frim, mërë frim. Gelco, që skeleti se kalo do të rrugët? Se s'ka muskull. Ja, s'ka bëth. Gelco, Gelca, qëfar mundesh me majtë pa e prek fare? Dorë. Jo. Qa? Fjallim. A Gelca, Gelca, që është një deve me 4 gunga? A Gelca. Në të vëjnë ka të kumë, pa.
Më është me barë. O Gelco, që është i gjonë që i përgjigjesh pa të bë pyetje? Që i përgjigjesh pa të bë pyetje? Telefoni. Yeah! Si gaj! O Gelco, që ka tre dalje, po një hyrje? Gjupi. Ja, ja gjupi. Ha. Bluzja. Gjelco. Gjelco. Që i thot manec i shurdhit? Set manec. Po që i thot? Bë me shenje. Qar? Pse di? Qorri atu pa shtremt. Gjelco, pse dinozaurat nuk duar të rëkasin? Pse se eksistojnë mamë. Bravo! Maj gji! Gjelco, qa bo një themër e pasur kër i djeket lampa? Andron. Jo, i thot babit mi blej shpi tre. Gjelco, pse zogura nga pema? Se prejnë pëjmën. Jo. I gjyti beni me lastiqe.